Vllaznia Teuta. Vllaznia shënoi një sukses të rëndësishëm në javën e 20-të a Bisnes Superiores. Në Loro Buriçi të Shkodrës, skuadra e Tomas Bërdarit mposhti Teutën me rezultatin 4-2 në një ndeshje të bukur, sidomos në pjesën e parë. Sfida nisi vrullshëm për Vllaznin që mori avantazhin që në minutën e parë me Liridon Latifi. Vllaznia ishte papërmbajtshme dhe në të 7-ën minutë Djanje dyfishoi shifrat në 2-0, ndërsa në të 16-ën Latifi shënoi dy golshin personal për të çuar rezultatin në 3-0. Po duke një fitore shumë e lehtë për Vllaznin, por Teuta me Heba i shkujtoi diferencën në 3-1, ndërsa më pas me Lorenzo Villa në rihapi llogaritë e ndeshjes në minutën e 41, duke i çuar shifrat në 3-2. Pas pushimit të ndeshjes, Vllaznia goditi shtyllën me Latifin, por golin e qetësisë e gjeti 18 minuta nga fundi i ndeshjes, kur Jonuzi me një gjuajtje shumë të fortë çoi rezultatin në 4-2 për skuadrën shkodrane. Në minutat e fundit, Teuta mbeti me 10 lojtar për shkak të ndëshkimit me karton të kuq të qaqit. Në fund, Vllaznia mori këtë fitore që e ngjit në kuotën e 33 pikëve. Kuksi mori një fitore të pastër ndaj Kastrioti, duke shkatruar skuadrën krutane me rezultatin e thellë 4-0 për të ngjitur në kuotën e 37 pikëve, por duke mbetur në vendin e tretë të klasifikimit. Deri në minutën e 40, Kastrioti rezistoi mirë Kuksit me krutanët që u treguan edhe agresiv në fushën e lojës. Pikërisht në këtë moment, tabloja e ndeshjes ndryshoi me Kuksin që zhbllokoi rezultatin me Gligorov. 5 minuta më vonë Veri Lindorët fituan një 11 metër që u kthye në gol nga Gjelprim Taipi, duke çuar rezultatin në 2-0. Në pjesën e dytë Kuksi gjeti edhe dy gola të tjerë, Basha që i shifrat në 3-0 në minutën e 54, ndërsa në çastet e fundit Bahtiri plotësoi pokerin e golave për Kuksin, duke shënuar në të njëjtën kohë edhe golin e tij të parë sezonal. Nuk largohet ai tokë pas goditja. Bahtiri e vulos ai këtë sfidë.